Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Folë me Psikologen. Sot do të ndalemi tek fëmijët, do t'jellim histori reale, problematika dhe do t'i analizojmë dhe trajtojmë ato. Sot së bashku me mua i ftuar në këtë studio është Mirgit Vataj, drejtor i linjës së këshillimit për fëmijë alo 116. Përshëndetje Mirgit, faleminderit që je sot këtu bashkë me mua. Faleminderit edhe ju për ftesën, është njësi. Do ta nisim me një histori reale të një vajze 10 vjeçare. Ajo jeton në një periferi të kryeqytetit, quhet Ola. Le ta ndjekim historinë dhe rikthehemi në studio për ta trajtuar atë. Ola është 11 vjeça dhe të gjithë e njohin në lagjen periferike në kryeqytet ku banon. Ajo del nga shtëpia që në mëngjes dhe shkon pranë gjithkujt që mund t'i falë disa para. Teksa e pyet, ajo pranon të tregojë jetën e saj. Dal të mbledh para sepse mami nuk ka mundësi të na mbaj dot. Jemi 5 fëmijë dhe 2 binjakët janë të vegjël fare, ndaj mami nuk lëviz dot nga shtëpia, se mban vëllezërit. Babai më ka vdekur dhe shtëpia ku jetojmë është e vjetër fare. Shkoj në shkollë, por jo gjithmonë, se nuk shkoj dot në shtëpi, po nuk bëra aq lek sa më ka thënë mami. Po nuk dola unë të lyp, nuk kemi çfarë të ham, ndaj do dal çdo ditë, se e dua mamin dhe vëllezërit e mi. Kjo ishte historia e Olës, e një vajze të vogël e cila jeton në kryeqytet. Sigurisht emri Ola është vendosur si një emër i rrem, sepse nuk duhet të identifikohen këta fëmijë, sidomos në publik, absolutisht asnjë dhënë e tyre nuk mund bëhet publike. Atëherë Mirgit, Ola është një vajzë e cilën unë e njoh personalisht, e kam takuar dhe këtë ekstraktin e kësaj bisede kam zgjedhur ndoshta si pjesa më pikante bisedës që unë kam bërë me të. Ajo ka detaje, rrëfente detaje rënqese nga familja e saj, nga jeta që ajo bënte në familje. Është një fëmijë kaq shumë i gjallë dhe kaq shumë i mençur edhe i zgjuar, sa ti thua absolutisht asnjë fëmijë nuk do ta meritonte një fat të tillë, por ndodhet në vështirësi të tilla sa duket sikur gjithë barra e familjes e ka kaluar e saj dhe të mendosh që është një ngjarje kaq traumatike, është kaq e rëndë për ta përjetuar një fëmijë. Është humbja babait, është ajo pjesa e shkëputjes nga shkolla, e shoqërisë, e të jetuar një jetë normale si gjithë fëmijët e tjerë. Pra, kësaj fëmije po i ka humbur, pothuajse fëmijëria, nuk po arrin dot të jetojë fëmijërinë, që është periudha më e bukur e jetës, aty ku formohet ndoshta edhe pjesa më e madhe e personalitetit dhe individit. Nëse Ola do të merrte një ditë në telefon tek ju, Mirgit, do të binte numrit që mos të unë të mos gaboj, le ta sqarojmë se do telefononte vetëm Ola, po mund telefononi dhe ju. Sigurisht, edhe çdo kusht tjetër. Edhe çdo kusht tjetër që mund shikojë edhe një fëmijë në situatë rrugë tek numri 116 që është një numër pa pagesë, i cili mbështetet nga zyra e UNICEF-it në Shqipëri për të ofruar shërbime për fëmijët. Realisht historia e Olës është një ndër historitë ose e ngjashme me historitë që ne kemi trajtuar për fëmijët në situatë rrugë, për shkak që detyrohen që të lypin në rrugë, të ekspozohen dhe rreziqeve të mëdha në rrugë për shkak të situatave sociale dhe ekonomike në cilën ata ndodhen. Ndaj, nëse Ola do telefononte tek linja e këshillimit për fëmijë, sigurisht që personi që do priste telefonatën, psikologu apo punonjës social që punon pranë shërbimit tonë, do bënte një vlerësim paraprak, do merrte dhënat identifikuese ku ndodhet mosha, pjesëtarët e familjes, pra një vlerësim fillestar i situatës saj në tërësi. Dhe pastaj do plotësonte një formë të cilën ne do ja referonim njësisë ku ndodhet fëmia, ku jeton fëmia. Pra, tashmë me ligjin e ri për mbrojtjen e drejtave të fëmijëve, që ka hyrë në fuqi që në vitin 2017, çdo njësi administrative në përmbajtjen e cilës ka 3000 fëmijë ka për detyrim ligjor që të ketë një punonjës për mbrojtjen e fëmijëve. Dhe ky punonjës në tagrin e tij ka për detyrë që të vëzhgojë, të bëjë vëzhgime, të identifikojë rastet e shkeljes së drejtave të fëmijëve. Çfarë do lloj forme? Shfrytëzimi për arsye përfitimi është një ndër format, apo fëmijë në situatë rrugë ose fëmijë të cilët përdoren për lypje, është një ndër format ndoshta që ne i shohim më shpesh, janë më të prekshme përdesa ne i shohim në rrugë. I ndeshim edhe i shikojmë pra janë më vizibël si fenomen i shkeljes së drejtave të fëmijëve. Dhe sigurisht ajo çka të vjen keq është që shpeshherë detyrohet që të largohet edhe nga shkolla, pra të mos ndjek procesin mësimor dhe unë të ndërhyra në momentin që ti po bërë prezantimin dhe që është një fëmijëri e humbur. Dhe rasti i Olës mund të jenë shumë raste në Shqipëri. Edhe pasi bëhet vlerësimi tërësor, referohet njësisë për mbrojtjen e fëmijëve, njësia bën një vlerësim fillestar dhe nëse është e nevojshme ka për detyrim që të mbledh grupin teknik ndërsektorial me gjithë aktorët e sistemit mbrojtjes së fëmijëve.
Mirgit, dua të ndërpres, sepse biseda me Olën kishte edhe detajet të tjera. Një nga detajet që ajo thoshte ishte e tillë. Kur unë i thashe, ke dëshirë ti të marrësh pjesë në një konkurs, të dalësh në televizion, do doje ti të bëjë diçka tjetër nga kjo që bën tani. E tha, nuk dua ta marrë vesh askush këtë gjë që bëj unë, sepse kam shumë frikë, tha, se nëse e merr vesh do po ta them identik ashtu sikur sa ma tha dhe ajo mua, sepse nëse e merr vesh të Arion Veliaj, që është kryetari i bashkisë, më të identifikonte, nëse merr vesh të Arion Veliaj këtë që po bëj unë sot, tha, që po dalë dhe mami më ka nxjerrë në rrugë, ai tha pastaj do arrestonte, tha do shkonte mami im në polici dhe kjo gjëja tha do ndikonte në familjen time. Ndaj unë nuk i them njeriu as se ku banoj, edhe as se çfarë bëj. Shiko, nuk është çështja. E kishte këtë informacion, qoftë edhe në. E kuptoj që ka dhe informacion, por nuk e di se kush e ka trembur në këtë sens. Sepse ndonjëherë nuk është masa e tillë që do merret edhe aq më tepër në rastin konkret. Pasi shikojnë gjithë elementet kryesorë të gjithë sistemit që rrethon ose mjedisit ku jeton Ola. Pra nuk është të thonë që mund të arrestohet mamaja, mund të merret një plan dhe grupi ndërsektorial mund të bëjë një plan, pra krahas kësaj ndërtohet edhe një plan individual i mbrojtjes dhe një plan ndërhyrje, pra mund shikohet në tërësi shërbimi social mund kujdeset për maman, mund të rrisë kapacitetet mamas, edhe pasi të rritin kapacitetet mamas mund të vendoset një punë, pra mëzyra punës mund të ndërmjetësoj, mund të ishte pjesë e grupit ndërsektorial, pra nuk shikohet vetëm tek arrestimi, pra nuk e di se si mund të ndodhë që... Ajo është një fëmijë i trembur, ku prindërit ndoshta... Nëse do mendonim në këtë rast, të paktën kjo është qasje ime personale totalisht, po dal nga kompetencat që më jep pozicioni që kam dhe unë nuk do mendoja të tillë, pra nuk jam dakord që personat të cilët në situata të tilla të arrestohen, por të fuqizohet familja sepse kështu ne do kuronim vetëm simptomin, jo problemin. Pra unë do isha më shumë dakord nëse do isha dhe pjesë e këtij grupi teknik ndërsektorial, dhe unë do ftoja që mbas ndoshta duke qenë se tani po flasim publikisht pas emisionit që të flasim më në detaje për rastin, që të shikojmë gjithë mundësitë që ta ndjekim si rast. Dhe nëse ne do arrestonim nënën, do të kthehemi të fëmijë në një jetim social. Pra do t'i strehonim në një stres, ose do shikonim një familje kujdestare që mund të ishin të afërmit e saj, që mund ta strehonin. Por a do ishte mirë që ta shkëpusim nga nëna? Pra unë nuk jam shumë tifoz i kësaj ndërhyrje. Aq më tepër që në këtë familje ka dhe fëmijë të tjerë. Aq më tepër që kanë nevojë për kujdesin e nënës. Më kupton? Pra ndërhyrja do ishte shumë herë më vështirë në këtë sens. Kështu që Ola nëse ka një mundësi që nuk do ndodhte, që realisht nuk do ndodhte, do shikoshim mundësi tjera, pra ajo mund të ishte gjëja e fundit, do nuk mendoj që mund të shtrohej si alternativë, edhe nëse do diskutonim, por që gjithsesi çështja është që ne të fuqizojmë familjen. Thash, janë faktorët social dhe ekonomik që ndikojnë që fëmijët shfrytëzohen. Dhe në këtë rast duhet me patjetër që të ketë një ndërhyrje më multisektoriale. Pra pjesët të ryezës mund të ishin dhe zyrat e punës, e shërbimit social, janë organizatat që ndodhen, sepse dihet që një pjesë e madhe shërbimi ofrohen organizatat jo fitimprurëse, pra organizatat shoqërisë civile që ofrojnë shërbime për fëmijët, dhe mund të mundsonin fuqizimin e familjes, fuqizimin e nënës dhe të garantonin mbarvajtjen në shkollë të Olës. Atëherë faleminderit shumë, Mirgit. Është një sqarim sepse sigurisht ky rast ka nevojë për të trajtuar dhe për të marrë, për ta orientuar, për të marrë mbi të gjitha detajet që duhen të kësaj historie të dhëna të vërteta. Shiko, ne kemi një sistem të rritë mbrojtjes së fëmijëve dhe ky sistem i ri synon që të fuqizojë ato mekanizma të cilat ofrojnë shërbime. Njësitë për mbrojtjen e fëmijëve bëjnë identifikimin ose punojësi për mbrojtjen e fëmijëve bën identifikimin të rrend gjithë situatës. Shkon të bën dhe vizita në familje, dhe shikon qasje multidisciplinare gjithë situatën në cilën ndodhet familja. Dhe mbi bazën e gjithë vëzhgimeve që bën, informacioni që mbledh, identifikimi i rastit. Dhe në bashkëpunim me organizata të tjera partnerë, në bashkëpunim me institucione të tjera partnerë, bën një vlerësim më të madh dhe më detajuar gjithë situatës në cilën ndodhet familja dhe planifikon ndërhyrje, harton dhe planin individual të mbrojtjes. Por që gjithsesi ne duhet të reagojmë për çdo rast që ne shohim. Që nga nëntori i vitit 2018 ne kemi një marrëveshje bashkëpunimi me Bashkinë e Tiranës, edhe për çdo rast që neve na raportohet për fëmijë në situatë rruge, ne njoftojmë jo vetëm në Tiranë, por në gjithë Shqipërinë ne njoftojmë strukturat e shërbimeve sociale të cilat janë
të stacionuar në bashkinë. Në bashkinë e Tiranës jemi pak më të kompletuar sepse kemi edhe skuadrat e terrenit. Momentin që ne raportojmë pranë këtyre skuadrave, ata shkojnë bëjnë verifikimin në terren. Në raste të tjera pastaj ne bashkëpunojmë me punëtorët për mbrojtjen e fëmijëve për të identifikuar informacionin që marrim. Dhe vetëm gjatë vitit 2018 neve na janë raportuar 234 raste të fëmijëve, fëmijë në situatë rruge, fëmijë shfrytëzuar për lypje, fëmijë të cilët shesin rrugë dhe gjatë sezonit veror të cilët shesin në plazhin në Shqipëri. Pra nuk janë pak raste. Konsiderohet ky numër i lartë? 234 raste të raportuar tek një numër bazuar mbi aq informacion sa kanë qytetarët dhe aq informacion sa kanë fëmijët në Shqipëri. Në vitin 2013-2014 u bërë një studim nga zyra UNICEF-it në bashkëpunim me disa organizata shoqërisë civile, në bashkëpunim me Arsis, me Save the Children, me Shkej, dhe kanë evidentuar më shumë se sa 2500 fëmijë në situatë rruge në Shqipëri. Pra është një mobility, një studim ku këto kanë vëzhguar në shumicën e madhe të Shqipërisë dhe është një studim rangkombëtar që ka bërë të mundur inventarizimin e fëmijëve në situatë rruge në ato momente që këto kanë kryer studimin. Dhe 2700 fëmijë që mendohet që janë në situatë rruge në atë vit dhe shumica atyre besojnë në mos gabofsha diku tek 700 fëmijë janë vetëm në qytetin e Tiranës në ato vite. Sigurisht unë kam përshtypjen që diçka është përmirësuar, ka një numër më të pakët, ka prezencë akoma, thash vetëm pranë nesh janë raportuar 234 raste, pra vetëm pranë numrit 116-111, fëmijë në situatë rruge, fëmijë shfrytëzuar për lypje, fëmijë duke kryer punë ndryshme, pra shfrytëzime për arsye për. Pjesa më e madhe këtyre rasteve që referohen tek ju, Mirgit, është prindi ai që bën shfrytëzimin e fëmijës apo është një person i huaj, ndoshta grupe të organizuara të cilat i marrin këta fëmijë dhe të treja format. Në shumicën e kohës kuptohet që janë të afërm të tyre, janë prindrit, cilët i shfrytëzojnë fëmijët, por nuk përjashtohet që këta fëmijë shfrytëzohen nga persona të tjerë me qëllim përfitimin, i shfrytëzojnë ekonomikisht. Në fatkeqësisht disa vite më parë kemi patur edhe raste të fëmijëve të shfrytëzuar për qëllime seksuale, pra që është forma më e rëndë e shfrytëzimit të fëmijëve. Por që pakën për lypje po, fëmijët në situatë rruge, pavarësisht se janë duke lypur apo jo, mund të jenë të neglizhuar, janë me gjasa një objektiv i grupeve kriminale të cilat mund përdoren, mund trafikohen në shtete ndryshme për të kryer lypjen. Absolutisht. Dhe meqense jemi këtu, të ftoj të ndjekim një tjetër rast i cili ka të bëjë me trafikimin e fëmijëve dhe adoleshentëve. Ndjekim tashmë një rast tjetër, është një zonjë e cila më ka shkruar në faqen në Facebook të këtij programi. Përshëndetje. Jam mira dhe prej 2 vitesh nuk di asgjë se ku është vajza ime. Policia nuk më thot asgjë për vendodhjen e saj. Më thonë se e kanë trafikuar. Në moshën 15 vjeçare u bën nën dhe për mua ky ishte fundi i botës. Ajo iku, s'di me kë, ndërsa unë vazhdoj të rris fëmijën e saj që për mua dhe burrin tim është gjithë jeta. Më dhem në zemër që mbesa nuk ka parkur nënën dhe babain e saj të vërtet. Madje nuk di se çfarë t'i them, si të sillem me të. Nga ana tjetër, s'më zë gjumi e jam e shqetësuar për fatin e si me bie. Është gjallë apo jo? Ndalemi tek një tjetër fenomen, tek trafikimi i fëmijëve e adoleshentëve. Si paraqitet situata në vendin ton, Mirgit, për sa i përket këtij fenomeni, trafikimit tashmë të fëmijëve? Realisht, për të raportuar ka disa lloje, sidomos kur bëhet fjalë për trafikimin, është shumë e vështirë që të raportohen, sepse gjenden përballë kërcënimeve që bëjnë grupet kriminale. Para disa viteve, një agjenci ligjzbatuese në Britaninë e Madhe bën problem trafikimin e fëmijëve. Dhe shumicat ishin diku tek 60 raste që ishin prejardhë nga Shqipëria. Ne kemi dalë nga hartat paktën e vendeve që cilët kanë origjinë të madhe dhe që kanë një vend burim shumë i madh i viktimave të trafikimit për sa i përket fëmijëve. Por që realisht numri vazhdon të jetë akoma i madh. Sigurisht që është një ndër format thash më sofistikuar dhe shumë e vështirë për të raportuar për shkak se ndeshemi me grupe kriminale, cilat kërcënojnë viktimen, kërcënojnë familjarët e viktimave. Vazhdon të jetë problem. Po të shikosh dhënat nga Greqia, dhënat nga Italia, por tashmë është Britania e Madhe, cila ka filluar të kthehet në një vend destinacion. Mund të themi që vazhdon të jetë problem çështja e trafikimit të fëmijëve. Atëherë, rasti Mirës është një rast në fakt më kompleks se sa thjesht trafikimi i vajzës saj, ka një sër problematika që kanë lindur në këtë familje,
Vajza vërtet është zhdukur, por ka lënë pas një fëmijë në moshën 15 vjeçare, ka sjellë në jetë një fëmijë. Fëmija sot është 2 vjeç, vazhdojnë në rrisin gjyshërit, pra zonja Mira së bashku me bashkëshortin e saj. Sigurisht është një pjesë shumë e vështirë të mendosh që nuk di se ku e ke fëmijën, dhe ky fëmija tjetër që po rritet nuk di ende se si është portreti i nënës edhe i babait, sepse është një individ i panjohur, thot ajo, njeriu me cilin vajza ka sjellë në jetë. Ndoshta qysh në ato vite, në ato periudhë është futur, ndoshta brenda këtij grupit kriminal, nëse mund të quhet të tillë, i cili më pas e ka trafikuar. Ajo thotë që policia shkon dhe interesohet shpesh, por ajo që policia i thotë nuk ka asnjë lloj informacioni, përveç se mendohet se e kanë trafikuar. Në raste të tilla sigurisht është shumë e vështirë të flasësh, t'i thuar zonjës se cila është ajo forma e duhur për të rehabilituar ndoshta edhe vetë, sepse është pjesa emocionale, ai shqetësimi që nuk arrin dot këta dy prindër të flenë më, edhe ka pasojat të jashtëzakonshme. Kuptohet, pasojat janë shumë ndaja, sidomos për gjithë. Por mbi të gjitha, për fatin e vajzës së saj, çfarë mund të bëhet në raste të tilla, Mirgit? Përveç se shkohet në polici dhe bëhet denoncimi. Shiko, në raste të tilla, zakonisht janë policia, prokuroria, të cilat janë institucionet ligjzbatuese që kanë tagër dhe detyrim ligjor që të merren me raste të tilla. Dhe përderisa ata thonë që kemi dyshimin që është trafikuar, ku është trafikuar fëmia? Pra do t'japin një përgjigje se ku është trafikuar. A ka një pistë hetimi se ku mund të jetë trafikuar ky fëmijë, apo bashkëpunojnë me ato agjenci ku kanë dyshime? Shiko, për shkak korrupsionit dhe për shkak të mënyrave dhe teknikave që grupet kriminale përdorin, nuk është edhe shumë e vështirë që ti të kalosh. Nuk do të bëj një akuzë, ky është një perceptim, por perceptimi bazuar në shumë ngjarje, lidhur me mënyrën se sa kollaj. Po, edhe në rasti konkret, përderisa nuk është ky fëmijë nuk ndodhet në Shqipëri. Pavarësisht kërkimeve që ka bërë policia, sepse bëhet fjalë për një vajzë 15 vjeçare që është një fëmijë. Po, sigurisht. Dhe kërkime që nuk ka bërë policia, ose i ka bërë kërkime dhe nuk ka një përgjigje që brenda territorit shqiptar ky fëmijë nuk gjendet, atëherë hipotetikisht mendohet që ky fëmijë mund të jetë trafikuar jashtë Shqipërisë. Por si ka kaluar ky fëmijë? A kalon gjurmë në sistemin TIMS? Nga ka kaluar? Pra janë disa hetime që ato mund të bëhen. Dhe mund të thellon hetime. Ndoshta do ishte mirë që zonja të drejtohej direkt prokurorisë. Mund të bënte një letër, mund shkonte vetë tek prokuroria për të kërkuar informacion, por që gjithashtu ndoshta nuk e njohim, ne kemi pasur disa raste për sa i përket trafikimit të fëmijëve, ku ne kemi kontaktuar policinë dhe realisht policia na është përgjigjur, me aq informacion sa ka patur, ne edhe aktualisht po punojmë për një rast konkret dhe po bashkëpunojmë shumë ngushtë me policinë e Tiranës. Po shkëmbejmë informacion lidhur po ashtu me një vajzë dhe na ka vënë dispozicion shpesh herë informacion me kërkime që ata kanë bërë. Ne kemi arritur që shpëtojmë edhe 2 viktima të trafikimit, në 2 shtete të cilat janë në fqinjin tonë. Pra bashkëpunim me policinë tonë, bashkëpunim me organizatat partnere, ne kemi shpëtuar 2 viktima, por që gjithsesi thash ka disa raste që janë shumë specifike, futen shumë komponent. Është edhe koha kur bëhet raportimi, sepse kuptohet 24 orësh i parë është shumë deciziv për të bërë një raportim. Edhe që është shumë mirë që të bëhet raportimi brenda momenteve të para që ti nuk ke kontakt me fëmijën. Dhe pastaj çdo moment që kalon vështirësohen edhe kërkimet, vështirësohet edhe puna, vështirësohet edhe identifikimi. Absolutisht, sa më shumë kohë kalon, aq më vështirë bëhet. Por që gjithsesi dikush do t'jap llogari, realisht. Dhe aq më tepër që për këtë rast do t'japin llogari ato institucione që kanë tagën ligjor për t'u marrë, për të trajtuar, për të bërë hetime, për të thelluar hetime dhe për të dhënë informacion se çfarë ndodh me jo vetëm me atë fëmijë, por me çdo fëmijë në territorin e Shqipërisë i cili mund të largohet nga familja, i cili mund të jetë në risk për të trafikuar, mund të jetë në risk për të shfrytzuar. Atëherë Mirgit, për të kaluar tashmë dhe nga ky rast dhe për të shkuar tek disa pyetje, cilat mendoj janë shumë të rëndësishme. I njohin fëmijët, Mirgit, të drejtat e tyre, nga kontaktet që ti ke në fakt në punën tënde prej vitesh tashmë? Unë faktikisht kam 10 vite eksperiencë pune që merr jam kryesisht në fushën e drejtës në ofrimin e shërbimeve për fëmijët dhe realisht nga eksperienca ime fëmijët i njohin drejtat e tyre. Janë ndërgjegjshëm për drejtat e tyre, i njohin drejtat e tyre, por në të njëjtën kohë duhet që patjetër, sepse kuptohet dhe informacioni nuk mund të shkojë njëjtë në çdo cep të Shqipërisë. Për të paktën nga ato kontakte që ne kemi me fëmijët që na telefonojnë, por edhe
ata fëmijë cilët janë bërë pjesë e fushatave ndërgjegjësuese, kur ne kemi organizuar orë të hapura në shkolla bashkë me Ministrinë e Arsimit, fëmijët arrin t'i formojnë, t'akumulojnë, t'i kuptojnë dhe t'i promovojnë dhe tyre. Pra kjo është një informacion. Marrin ata në telefon tek ju edhe si shprehen? Nëse ju shkelen këto të drejta? Varet për raste të ndryshme, ka forma të ndryshme të shprehurit. Kuptohet, për formave të rënda të abuzimit, të duhet më shumë kohë që të marrësh informacion, sepse shpesh herë ndodh që të mos flasin, të pranojnë heshtje dhe të vetë fajsojnë veten për atë që ka ndodhur. Shpesh herë mund vjedhen në formën që mund telefonojnë dhe të thonë, tregojnë për gjithë ditën se si e kanë kaluar ditën, në një moment caktuar, tregojnë për një episod që mund të jetë goditur nga njëri nga prindrit. E sjellin si çështje, e sjellin si një ndodhi normale në familje, që ata duan që unë të kujdesem, të jem më i mirë se që jam, unë nuk jam ndoshta ata që mirë sa të kërkojnë dhe më goditemi në shpull që të më bëhet mësim. Që në këtë mënyrë se si e sjellin, pra si një mënyrë e cilësojnë si një mënyrë disiplinimi, ne fillojmë kuptohet dhe thellojmë më tepër dhe del që intensiteti i dhunës është shumë herë më i madh, episodet janë shumë herë më të shpeshta. Po kur prindrit dhunojnë njëri tjetrin, pra kur nëna është e dhunuar edhe fëmia është dëshmitar në dhunën është një nga kategoritë, kuptohet dhe pasojat janë shumë dhaja. Ato raportojnë si një dhunë mes dy prindërve, shpesh herë e raportojnë si problem, pra thash, ata arrin të kuptojnë abuzimin, mënyrën se si ata raportojnë në forma të ndryshme, edhe kur ndodh mes dy personave, dhe këto janë prezent, sigurisht që kanë atë impaktin që duan të marrin rolin e misionarit. Misionarit për të pajtuar dy prindër të cilët nuk kanë një marrëdhënie të mirë dhe që sigurisht ushtrojnë dhunë ndaj njëri tjetrit në prezencë fëmijës dhe kuptojnë që impakti është shumë i madh. Shiko, shpesh herë ndoshta është edhe kjo hapësira duhur për të ndërgjegjësuar gjitha të pjesë. Impakti dhe pasojat qoftë edhe dhunës ndërmjet vetë prindërve tek njëri tjetri janë shumë dhaja për sa i përket mirëqenies fizike, psikologjike dhe emocionale të fëmijëve. Ne të paktën që punojmë edhe me rastet e divorcit, fatkeqësisht dua ta them, ndodh që na raportohet që shpesh herë prindërit të përdorin si mekanizëm apo si mjet fëmijët për të arritur qëllimet e divorcit. Dhe duke përdorur një pjesën më të madhe të rasteve. Jam dëshmitare vetë nga gjitha rastet që trajtoj çdo ditë. Dhe kjo është realisht për të ardhur keq dhe sigurisht që ne kur ndodhemi përballë proceseve të tilla fillojmë të mendojmë që reflektojmë edhe ne si njerëz, pavarësisht në funditës ne jemi profesionistë, në funditës prapë ne jemi njerëz. Është kaq shumë e rëndësishme që vetëm të flasim, por këta fëmijë të edukojmë që qysh kur janë fare të vegjël duhet të reagojnë kundër dhunës. Prandaj bëra edhe atë pyetje që sa koshient janë, a marrin iniciativa të tilla që të kërkojnë ndihmë dhe të telefonojnë, sepse kam një rast dua ta sjell këtu në vëmendje dhe është thot shumë në fakt për dy kultura krejt të ndryshme. Një fëmijë shqiptar dhe një fëmijë që ishte shqiptar por i rritur jashtë në shtetin italian, ishin të dy kushërinë të parë, fëmijë tezesh, dhe në një park ku një afër me tyre i kishte nxjerrë për të luajtur, shikoj të dy të njëjtën skenë. Një nënë e cila dhunonte djalin e saj, që ishte bashkëmoshatari i tyre, dhe fëmia që ishte rritur në Itali thoshte shpejt duhet të marrim në telefon numrin që ai ishte mësuar në Itali për ta mbrojtur këtë fëmijë, sepse ky po dhunohet, edhe pse dhunuesi në fakt ishte nëna e tij. Ndërsa fëmia shqiptar thoshte që shumë mirë po ja bën mami këtij, dhe kjo është shumë e rëndë, shumë e dhimbshme absolutisht, sepse ky nuk po bindet. Pra kjo formë ndëshkimi, dhuna fizike në rastin konkret nuk ishte asnjë lloj shenje për të reaguar tek ky fëmijë. Prandaj është shumë e rëndësishme që jo vetëm të flasim, por këta fëmijë të edukohen që në të nesërmen të mos bien pre abuzimit, qoftë seksual, qoftë dhunës fizike, psikologjike dhe gjithçka tjetër, çfarëdo lloj risku tjetër që mund të. Shikoj, informimi, ndërgjegjësimi është një ndër format më mira të parandalimit. Kuptohet dhe për këtë ne jemi të fokusuar për të organizuar orë të hapura ndërgjegjësuese dhe sigurisht absolutisht të gjej shumë e vend dhe krahasimin e tillë, sepse ndodh thash nga eksperjenca në Shqipëri në shumicën e kohës fatkeqësisht akoma konsiderohet dhuna si një mjet disiplinimi. Dhe kur ti përballesh ose të paktën edhe kur je me një kafene afër lagjës tënde ku ti një personat e rritur dhe që të kanë parë shpesh herë dhe thonë që ore se sa shumë ju i mshoni faktit dhunës. Ç'na gjeti ne që jemi goditur. Por mos harrojmë që vetëm të referohemi statistikave të Institutit Shtetit Publik për nivelin e depresionit që është nivel shumë të madh. Edhe kuptohet duke edhe ndoshta edhe nga eksperjenca dhe profili juaj që po të bësh një hulumtim, gjithë problemet dalin tek fëmijëria. Pra, duke qenë se niveli i depresionit është në shkallë shumë të frikshme,
do të thotë që ka një problem që fillon që nga mënyra se si ne jemi rritur familjet tona, se jemi edukuar, ngjarjet që kemi parë, çdo ngjarje, pra aq më tepër dhuna ndërmjet dy prindërve është aspekt traumatik. Absolutisht. Edhe kur ti dhunon një fëmijë, shikojmë që ka disa mekanizëm mbrojtës që ti reagon, dhe sigurisht që është ngjarje traumatike. Nuk kalon çdo gjë me kalimin e dhimbjes së një shuplake. Absolutisht ajo është aty për një kohë shumë gjatë me një impakt shumë të madh. Dhe problemi i madh është që akoma konsiderohet si një formë disiplinimi. Na ndodh edhe me rastet në shkolla, realisht. Kemi disa eksperjenca ku edhe çuditësh, edhe kur ti flet raportohet dikush me emër, me mbiemër, një mësues, ti punon maksimum që ta zgjidhësh atë rast, e raporton tek njësit dhe tek punojësi për mbrojtjen e fëmijëve, raporton tek psikologu i shkollës, raporton detyri arsimore, dhe ndodhen një herë në një çudi që të vinë rastet, të vinë disa përgjigje që të thonë që shiko se personi për cilin ju po raportoni është një person me një reputacion e thethë thash. Ai dua ta bëj edhe thirrje publike që gjithë personat të cilët neve na janë raportuar për sa i përket disa incidenteve të dhunës në shkolla kanë qenë persona me kredibilitet në komunitetin që ata jetojnë. Por dhuna ndodh në ato ambiente ku fëmijët janë më të sigurt, në familje, në komunitet dhe në shkollë. Tre institucionet të cilat garantojnë mirëqenien e fëmijëve, aty ndodh. Dhe aty është akoma më vështirë për t'u identifikuar, edhe nëse ka tentativa për t'u identifikuar, edhe momentin që ti telefonon dhe mund të raportosh një rast, mund të përballesh shpesh herë dhe me frikën. Me frikën që po raportova çfarë do ndodh më pas. Absolutisht. Ndaj sigurisht që ne im shohim shumë faktit konfidencialitetit, ruajmë shumë dhëna, tregohemi shumë korrekt për sa i përket ruajtjes së dhënave të personave të cilat raportojnë, në mënyrë që ti kemi sa më të mbrojtur. Pra, ka momenti që ne ti kushtojmë vëmendje dhe viktimave të abuzimit, ti mbrojmë ashtu siç duhet, edhe të implementojmë politika, të implementojmë rregulla në shkëmbimin e informacionit mes profesionistëve, por edhe mes institucioneve. Atëherë, Mirgit, besoj nga puna që ti bën nga linja e këshillimit të fëmijëve, jeni hasur pafund edhe me fëmijë të abuzuar seksualisht dhe me raste të tilla që besoj janë futen tek rastet më të rënda. Nëse mund të referosh një rast i cili ndoshta të ka mbetur në memorie si një rast shumë i vështirë dhe çfarë është bërë, si trajtoni ju tilla raste? Rastet e abuzimit seksual realisht futen tek rastet më të vështira, sepse pasoja është shumë e madhe, incidenti që ka ndodhur shumë i madh, dhe kuptohet edhe impakti është jashtëzakonisht shumë i madh mbase shpeshherë për gjithë jetën të viktimave të abuzimit seksual. Vetëm gjatë vitit fundit ne kemi patur 6 raste të abuzimit seksual, dhe të paktën nga eksperienca jonë, nga dënat tona, janë personat më të afërt të familjes që kanë kryer abuzim? Edhe personat njohur të familjes, jo vetëm personat e familjes, jo brenda rrethit familjar, por edhe personat më të afërt, personat njohur, sepse pedofilët dhe personat që kanë qëllime për të abuzuar seksualisht me fëmijët janë mjeshtër të ndërtimit të marrëdhënieve shumë të mira me personat më të afërt të fëmijëve, duke rritur shansat dhe gjasat për të abuzuar seksualisht mes fëmijët. Ndaj ne kemi patur disa raste, shpeshherë edhe këshilluesit dhe ai grup që punon 24 orë tek linja e këshillimit për fëmijë ngarkohen, edhe ne ngarkohemi edhe sigurisht që përjetojmë. Kanë qenë disa raste, të jemi sinqert. Raste të cilat kanë lënë një impakt. Është një rast ku sistemi ka funksionuar shumë mirë, janë marrë gjitha masat e duhura, është evidentuar, është arrestuar dhunuesi, janë ndërtuar politika dhe plane për të monitoruar dhe për të rehabilituar viktimen, që konsiderohet rast i suksesshëm. Dhe një rast tjetër ku sistemi nuk ka funksionuar, ku është mjaftuar vetëm me arrestimin e dhunuesit. Nuk mbaron problemi tek arrestimi i dhunuesit. Nuk rikuperohet viktima vetëm s'u arrestua dhunuesi. Është një rast publik faktikisht. Para disa kohësh... Nëse mund të ta sjellim këtë rast. Po, unë po sjell është rast publik, do përmend vetëm disa dhëna për një fëmijë që ngeli shtatzan, derisa u bë analiza DNS u vërtetua që ishte personi dhunues. Është një vajzë 15 vjeçë. Dhunuesi sot është dënuar. Është një rast që ne kemi trajtuar bashkë me disa institucione tona partnerë, me organizata partnere. Dhunuesi çfarë i kishte viktimën në rastin konkret? Ishte jetonin në të njëjtin ambient. Jo në të njëjtin ambient, por jetonin në... Afër, ishin fshinj? Ishin, po, njiheshin, familjarët njiheshin. Edhe sigurisht që
fëmija kishin pasojë një shtatzani, por që të paktën tek mbështetja psikosociale nuk kishin si të ofronim sepse nuk ishte psikolog në atë zonë. Kush e denoncoi këtë rast? Ishte vetë viktima, familjar, prindër? Ishte familjar. Familjar pavarësisht ishte shumë e vështirë që të reagonte dhe të fliste për një abuzim seksual, që është forma më e rëndë e abuzimit. Ishte një familjar që mori guximin, telefonoi dhe tregoi për këtë histori. Dhe sigurisht, imagjino por mos kishte treguar se çfarë do kishte ndodhur. Edhe sa tjerë janë që heshtin, nuk tregojnë, nuk flasin, sepse kanë gjithmonë pjesën e frikës. Edhe të turpit, se çfarë do mendojnë të tjerë. Sepse shpeshherë ndoshta ndodhet edhe që fajsojnë veten, mendojnë që ishte faji i tyre për atë që ndodhi, edhe po të flasin me familjarët e tyre po ashtu do fajsojnë viktimën, do i thonë që po ti ka ndodhur që mund ta kesh provokuar, ndaj ti duhet të heshtesh sepse jeta jote këtu ka mbaruar, duhet të nxjerrësh namin vetes, janë akoma këto mentalitetet patriarkale e konservatore që as nuk duhet t'i përmend, as nuk duhet t'i çojnë në përmend sepse realisht trishtohem sa herë që i mendoj. Ndaj për atë shumë më vështirë që të raportohen këto raste. Por që thash, janë dy impakte. Një ku ka funksionuar shumë mirë sistemi, viktima është rikuperuar, ka qenë në trajtimin dhe ndjekjen e psikologut, dhe një rast tjetër ku fëmia nuk ka marrë asistencën e duhur post-traumatike për të rikuperuar nga ajo çfarë ka ndodhur, sepse ka nevojë për një mbështetje të madhe, sepse pasojat ishte shumë e madhe. Absolutisht, ka shumë e rëndësishme që ky fëmijë, kjo vajzë në rastin konkret të marrë ndihmën psikologjike në rast parë, sepse ai riabilitimi dhe rikthimi në jetën normale nuk është kaq i thjeshtë. Trauma të tilla nuk mund të shkëputesh dot kaq kollaj, thjesht ta harrosh apo me fjalën e prindërve ku zëre sikur kjo nuk ka ndodhur. Jo çdo gjë shërohet me kohën. Absolutisht. Janë disa trauma, disa pasojë, disa sjellje që këto persona të marrin sa më shpejt që të jetë mundur ndihmën e psikologëve dhe të profesionistëve të shëndetit mendor. Që të rikthehesh në normalitet, viktimat e abuzimit seksual kanë nevojë për një kohë gjatë për asistencë psikologjike. Kuptohet që në Shqipëri nuk është imbuluar gjithë shërbimi, domethënë gjithë territori i Shqipërisë nuk është imbuluar me shërbime të mbështetjes psikologjike. Ka programe të mira nga organizata shoqërisë civile që ofrojnë, por që ka akoma mangësi në ofrimin e këtyre shërbimeve që janë kaq të rëndësishme. Ne të paktën mundohemi që më sa kemi mundësi që të vendosim dispozicion psikologët tanë që të telefonojnë dhe të marrin paktën pjesën e këshillimit nëpërmjet telefonit. Por kuptohet që ka nevojë edhe për shërbime drejt për drejta, të cilat janë shumë të rëndësishme në procese të tilla të rikuperimit. Dhe mesazhi që unë dua t'jap Mirgit këtu, sepse shumë mendojnë që pasi ka ndodhur kjo situatë kaq e vështirë në familjen e tyre, ndoshta një prind që ka ndodhur fëmijës së tij, mendojnë se ky është fundi i botës dhe bien pothuajse në një gjendje shumë të rënduar, psikologjike, mendore. Në situata të tilla duke mos parë më atë dritën jeshile. Unë mendoj dhe jam e bindur në këtë pjesë flasi se psikologët dhe si njëri që jam marrë dhe me raste të tilla. Nëse shërbimi i duhur merret, nëse ka profesionistë që merren me vajzën, me viktimën në rastin konkret, sigurisht që absolutisht gjithçka mund të rikthehet normalitetit me kohën, sepse është një nga faktorët që duhet në fakt edhe për të vazhduar i gjitha i procesi i riabilitimit të një viktime të abuzimit seksual në rastin konkret. Për të kaluar tashmë tek një tjetër rast, ndoshta nuk është shqetësues, por unë jam kurioze të pyes Mirgit. A ka fëmijë, ti në fakt e preke pak më parë, ka fëmijë që nuk ka ndodhur asgjë në jetën e tij, por ai ka nevojë të flasë me dikë, ndoshta atëherë sepse ndihet i neglizhuar, prindërit e tij duke qenë në punë gjithkohës, nuk i dedikojnë ai shumë kohë, ai shumë vëmendje sa i do donte në fakt. Shiko, numri 116-111 është në dispozicion fëmijëve për çdo gjë që ata mendojnë se është e rëndësishme për ata. Pra edhe për të marrë një informacion të thjeshtë dhe për të ndarë mënyrën se si e kanë kaluar ditën, për të treguar një problem me shokët. Pra është dispozicion për çdo lloj problemi që ka të bëjë me fëmijët. Dhe sigurisht që ka dhe telefonata të cilat i referohen fakti që ndihen vetëm, janë vetmuar, edhe raportojnë kanë probleme me aktin e performancës shkollë, pra sigurisht që përgatiten shumë mirë në darkë, plotësojnë gjitha detyrat, janë shumë tregun plotësimet e detyrave, por në momentin që ato duhet ta performojnë para klasës, kanë ankth mbi performancën, bllokohen, emocionohen. Pra edhe problemet tilla ndahen me linjë këshillim për fëmijë, që unë bllokohem në momentin që unë dua të flas para klasës, nuk flas dot se emocionohem, i trem në mënyrë se si do më gjykoj klasa. Marrin informacion gjithashtu edhe mbi pasojat negative të substancave narkotike, të duhanit. Ka dhe adoleshentë që drejtojnë linjës këshillimit për fëmijë që aktualisht e kanë filluar duhanin, por që duan ta lënë,
Por dhe neglizhenca është një ndër format të cilat është raportuar nga fëmijët tek linja. Po fëmijë edhe adoleshentë të cilët marrin për të referuar problematikën e një mikut, shokut të tyre. Gjitha format, pra ne gjatë këtyre 10 viteve kemi pasur eksperienca nga më të ndryshme. Realisht na kanë mësuar dhe jemi munduar që të përshtasim gjithmonë shërbimin dhe të jemi sa më afër fëmijëve. Dhe sigurisht shpesh herë ne kemi arritur që të ndryshojmë edhe dimensionet e ofrimit të shërbimeve në bashkëpunim me mbështetësin tanë me zyrën e UNICEF-it Shqipëri për që qenë sa më afër. Tashmë ne kemi filluar të fokusohemi tek çështjet e sigurisë online të fëmijëve, raportojnë cyberbullying, montazhe nga më të ndryshmet me epitete nga më të ndryshmet fyese dhe denigruese të figurës fëmijëve të cilat montohen dhe publikohen në YouTube, në Instagram, krijimin e faqeve, vjedhjen e identitetit. Është një problematikë. Por është një problematikë dhe po sjell në faktin që ne po mundohemi që të jemi sa më afër ofrimit të shërbimeve. Ka fëmijë që raportojnë probleme për shokët e tyre. Ka prindër të fëmijëve që raportojnë probleme të miqve të fëmijëve të tyre. Ka profesionistë që raportojnë për probleme të fëmijëve, por ka probleme. Ka edhe raste kur prindërit telefonojnë dhe kërkojnë asistencën tonë sepse kanë probleme të komunikimit të tyre me fëmijët. Pra janë gjitha format dhe besoj dhe mbase është edhe një hapësirë për të ftuar çdo kënd që ka çështje për të raportuar të fëmijëve, të telefonojnë, numri është pa pagesë, 24 orë çdo ditë, 116 111 lehtësisht i aksesueshëm dhe sigurisht që duke patur parasysh dhe duke marrë në konsiderat faktin e rritjes konfidencialitetit çdo telefonuesi. Faleminderit shumë Mirgit që ishe sot këtu me mua dhe për gjithçka ndave në këtë bisedë. Të falenderoj edhe unë ty për ftesën dhe sigurisht ishte kënaqësi të isha pjesë e këtij emisioni të sonshëm. Faleminderit të gjithëve ju miq që na ndoqët dhe në këtë episod të ri të Fol me psikologen, si gjithmonë ju rikujtoj, mund të na ndiqni në YouTube, në kanalin e Gazeta Shqiptare dhe çdo të mërkur ora 21 në Radio Shqiptare. Bashkë mirupafshim.